Përshëndetje të dashur nxënës, tema që do të marrim për sot është zgjidhja grafike e sistemit të ekuacioneve. Rezultatet e të nxënit për këto orë mësimore janë: ndërton grafikët e ekuacioneve të sistemit, gjen zgjidhjen grafike të sistemit të ekuacioneve. Atëherë, para se të kalojmë te zgjidhja grafike, le të kujtojmë mënyrën algjebrike të zgjidhjes së sistemit të ekuacioneve. Dhe ja ku më është dhënë një sistem ekuacionesh të fuqisë së parë me dy ndryshore. Atëherë, marrim ekuacionin e parë, minus x plus y baras me minus 5. Është një ekuacion i fuqisë së parë me dy ndryshore. Pra, ne mund të gjejmë një pafundësi vlerash të x-it dhe të y-it që ma vërtetojnë këtë ekuacion. Gjithashtu dhe ekuacioni i dytë, 2x minus 5y baras 1, është një ekuacion i fuqisë së parë me dy ndryshore. Pra, edhe këtu ne mund të gjejmë një pafundësi vlerash të x-it dhe të y-it që ma vërtetojnë këtë ekuacion. Por, nëse ekuacionet e fuqisë së parë me dy ndryshore ne i vendosim në shenjën e sistemit, jemi duke kërkuar një çift numrash që vërtetojnë njëkohësisht të dy ekuacionet e sistemit. Pra, për të gjetur zgjidhjen e një sistemi ekuacionesh të fuqisë së parë me dy ndryshore, ne duhet të gjejmë një çift vlerash të x-it dhe y-it, i cili e kthen në barazime numerike të vërteta njëkohësisht të dyja ekuacionet. Atëherë, le të gjejmë zgjidhjen e këtij sistemi. Atëherë, zgjidhja e sistemit është paraqitur me mënyrën e zëvendësimit. Nxjerrim y-in të pastër nga ekuacioni i parë dhe del që y është i barabartë me x minus 5. Zvendësojmë y-in në ekuacionin e dytë, pra marrim ekuacionin e dytë 2x minus 5y baras 1, zvendësoj në vend të y-it x minus 5, kryejmë shndërime të njëvlerëshme dhe kemi që 2x minus 5x plus 25 është e barabartë me 1. Minus 3x është i barabartë me minus 24, që këtej del që x është i barabartë me 8. Pra, zvendësojmë tani x-in e barabartë me 8 në ekuacionin e parë dhe kemi që y është i barabartë me 3. Kështu ne kemi gjetur zgjidhjen e sistemit tonë dhe është çift i renditur pikash 8, 3. Pra, kemi pikën me koordinata 8, 3 që është zgjidhje e sistemit tonë. Le të shikojmë pak zgjidhjen grafike të këtij sistemi. Kemi marrë sistemin që ka ekuacionet minus x plus y baras me minus 5, gjithashtu kemi dhe ekuacionin 2x minus 5y baras me 1. Atëherë bëjmë zgjidhjen grafike për secilin nga ekuacionet. Marrim ekuacionin e parë, minus x plus y baras me minus 5, për y të barabartë me 0, unë gjej pikpërerjen e drejtësës me boshtin e x-eve, zëvendësojmë dhe kemi që x është i barabartë me 5. Pra kemi gjetur çiftin e parë të renditur me koordinata 5, 0. I japim x-it vlerën 0 dhe kemi që y është i barabartë me minus 5. Pra, çifti renditur me koordinatat 0, minus 5 është pikpërerja e drejtësës me boshtin e y-ve. I kemi paraqitur këto dy pika në rrjetin koordinativ, ndërtojmë drejtësën që kalon nëpër këto dy pika dhe themi se kemi ndërtuar grafikisht drejtësën me ekuacion minus x plus 5y baras me minus 5. Marrim ekuacionin e dytë. Për y të barabartë me 0 gjejmë pikpërerjen e drejtësës me boshtin e x-eve. Atëherë zëvendësojmë, kemi 2x është i barabartë me 1 dhe na del që x është i barabartë me 1 të dytat, pra kemi pikën me koordinata 1 të dytat 0. Marrim x-in të barabartë me 0, zëvendësojmë, kemi minus 5y baras 1, y na del minus 1/5. Pra, pika me koordinata 0 minus 1/5 është pikpërerja e drejtësës me boshtin e y-ve. Atëherë, unë po marrë dhe dy pika të tjera që t'i paraqes në rrjetin koordinativ, që t'jenë më të dukshme për ju. Kam marrë x të barabartë me 3, kam zëvendësuar në shprehjen tonë dhe kemi 6 minus 5y është barabartë me 1,
Bëjmë veprimet e një vlerëshme hap pas hapi dhe gjejmë që ypsiloni është i barabartë me 1. Pra, kemi çiftin e renditur me koordinata 3, 1. Marrim gjithashtu dhe x të barabartë me -9, sfëndësojmë në ekuacionin ton dhe na del që ypsiloni është i barabartë me -4. Pra, gjeta dhe një pikë tjetër të ekuacionit ton. Pra, është pika me koordinata -9, -4. Atëherë paraqes këto dy pika në rrjetin koordinativ, pra kemi paraqitur pikën me koordinata -9, -4, gjithashtu paraqesim pikën me koordinata 3, 1, ndërtojmë drejtësën e ekuacionit 2x minus 5y të barabartë me 1. Atëherë, çfarë vëmë re? Vëmë re që këto dy drejtësa më priten në një pikë dhe kjo pikë është pika me koordinata 8, 3. Pra, ne pam dhe zgjidhjen grafike të sistemit. Atëherë, le të kalojmë në një shembull tjetër. Kemi zgjidhjen e sistemit me mënyrën e eliminimit dhe me mënyrën grafike. Kemi marrë sistemin me ekuacionet 2x plus y baras -8 dhe ekuacionin x minus y baras me -1. Atëherë, ky sistem do të zgjidhet si fillim me mënyrën e eliminimit. Mbledhim ekuacionin e parë me ekuacionin e dytë në mënyrë të tillë që të zhdukim ndryshoren y. Atëherë, ja ku paraqesim mbledhjen e këtyre dy ekuacioneve, kryejmë mbledhjen 2x plus x që më jep 3x, ndryshorja y zhduket dhe -8 minus 1 që është e barabartë me -9. Zgjidhim ekuacionin, x është i barabartë me -9 të tretat, x është i barabartë me -3. Sfëndësojmë x të barabartë me -3 në ekuacionin e dytë dhe kemi që y është i barabartë me -2. Atëherë, zgjidhja e sistemit do të jetë pika me koordinata -3, -2. Le të paraqesim dhe zgjidhjen grafike tani. Marrim ekuacionin e parë 2x plus y baras me -8. X i barabartë me 0 del që y është i barabartë me -8. Për y të barabartë me 0 kemi 2x të barabartë me -8, që këtë rrjedh që x është i barabartë me -8 të dyta dhe x është i barabartë me -4. Ndërtojmë tabelën për ekuacionin e parë. Marrim ekuacionin e dytë, i japim x-it vlerën 0 dhe gjejmë që y është i barabartë me 1. Gjithashtu, marrim y të barabartë me 0 dhe kemi x-in të barabartë me -1. Hedhim në tabel çiftet e renditura dhe bëjmë paraqitjen grafike të sistemit. Atëherë, ja ku kemi të paraqitur grafikun e funksionit y baras me x plus 1, që është ekuacioni x minus y baras minus 1, gjithashtu kemi dhe grafikun e funksionit 2x plus y të barabartë me -8, të cilin e kemi shprehur ndryshe y baras me -2x minus 8. Si të shikoni, këto dy drejtësa priten në pikën me koordinata -3, -2. Zgjidh sistemin x plus 2y baras me 9 dhe x plus 2y baras me 13. Gjithashtu dhe këtu kemi paraqitur mënyrën e eliminimit. Spresim nga ekuacioni i parë ekuacionin e dytë. Vëmë re që dalim në një absurditet. 0 na del e barabartë me -4. Pra, ne dim që 0 është ndryshme nga -4. Pra, ne themi që sistemi nuk ka zgjidhje. Le ta shikojmë grafikisht këtë gjë. Atëherë, marrim ekuacionin e parë, x plus 2y baras 9, japim x-it vlerën 0, kemi 2y baras 9, y baras 9 të dytat, është e barabartë me 4,5. Marrim vlerën e y të barabartë me 0, x-i na del 9. Marrim ekuacionin e dytë.
Ekuacioni i dytë është x plus 2y baras 13. Për x të barabartë me 0 kemi 2y baras 13, y baras 13 të dyta që është e barabartë me 6,5. Për y të barabartë me 0 kemi x të barabartë me 13. Ndërtojmë tabelën për ekuacionin e parë, paraqesim çiftet e renditura të pikave, ndërtojmë tabelën për ekuacionin e dytë. Bëjmë paraqitjen grafike të dy ekuacioneve. Re që drejtësat janë paralele, pra shikojmë që nuk ekziston asnjë pikë e cila të jetë zgjidhje e sistemit tonë. Pra, dy drejtësat nuk priten asnjëherë me njëra tjetrën. Për këtë arsye, sistemi jonë nuk ka zgjidhje. Kalojmë në një rast tjetër. Zgjidh sistemin x plus 3y baras 2, 3x plus 9y baras 6. Pra, kemi këtë sistem. Atëherë shumësojmë me minus 3 ekuacionin e parë. Marrim ekuacionin e parë, shumësojmë me minus 3 dhe përftojmë ekuacionin e njëvlerëshëm minus 3x minus 9y të barabartë me minus 6. Krijojmë sistemin e ri të njëvlerëshëm me të parin. Atëherë bëjmë zgjidhjen me anë të eliminimit. Mbledhim ekuacionin e parë me ekuacionin e dytë dhe vëmë re që na del 0 baras me 0. Pra kemi një pafundësi zgjidhjesh. Shikoni me kujdes ekuacionin e parë dhe ekuacionin e dytë. Pra, po të vini re, ekuacioni i parë është i njëvlerëshëm me ekuacionin e dytë. Çka do të thotë që të njëjtët çifte të renditur pikash janë zgjidhje për ekuacionin e parë, janë zgjidhje dhe për ekuacionin e dytë. Për këtë arsye ne kemi një pafundësi zgjidhjesh. Le ta shikojmë këtë gjë grafikisht. Atëherë marrim ekuacionin e parë, kemi x plus 3y baras 2, i japim x-it vlerën 0 dhe gjejmë që y është 2 të tretat. Për y të barabartë me 0 kemi x-in të barabartë me 2. Marrim ekuacionin e dytë, 3x plus 9y baras me 6, i japim x-it vlerën 0, 9y baras me 6, y baras me 6 të nëntat që është e barabartë me 2 të tretat. Atëherë për y të barabartë me 0, x-i më del i barabartë me 2. Ndërtojmë tabelën për ekuacionin e parë, ndërtojmë gjithashtu dhe tabelën për ekuacionin e dytë. Vëmë re që kemi të njëjtat zgjidhje. Atëherë, nëse bëjmë paraqitjen grafike, vëmë re që si ekuacioni x plus 3y të barabartë me 2 dhe ekuacioni 3x plus 9y të barabartë me 6 paraqesin të njëjtën drejtës. Pra, drejtësat puthiten. Për këtë arsye ne themi që kemi të bëjmë me një pafundësi zgjidhjesh. Atëherë, ky ishte mësimi për sot. Detyrë shtëpie do të keni ushtrimin 2 dhe tek ushtrimi 3 do të keni rastet A dhe B në faqen 267 të tekstit të matematikës. Kjo ishte ora për sot. Faleminderit dhe mirupafshim nga unë.